Presidenti I Republikës Bujar Nishani, përmes një mesazhi, është drejtuar qytetarëve shqiptar duke I ftuar që të dielën të ushtrojnë të drejtën e votës së lirë, si pasurinë më të çmuar në shoqërinë e hapur demokratike. Mos e tjetërsoni votën tuaj, mos e shisni votën tuaj. Vota është pushteti juaj sovran. Vota është digniteti juaj. Ka qenë ky apeli I kreut të shtetit. Indiferenca, mos pjesëmarrja e ca më keq si blerja e votës. Investojmë pa përgjeshmërinë e pushtetit, shprehet Nishani. Motej presidenti ju bën thirrje udhëheqësve politik të përcjelli mesazhet e tyre pozitive ndaj votuesve në epilogun e kësaj fushate, duke nënvizuar se qeveria ka një përgjegjësi të shtuar në organizimin dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve. Presidenti shpreh besimin se kryeministri do të përcjellë mesazhin e tij mbi garantimin e lirisë së zgjedhjeve, pashmërinë e policisë së shtetit dhe administratës publike, garantimin e lirive dhe të drejtave, si dhe mbi detyrimin e tij për të garantuar bashkëpunimin dhe pandikim të qeverisë qendrore me të gjithë kandidatët fitues. Duke marrë shkas nga denoncimet dhe të dhëna të ofruara dhe nga deputetë të Kuvendit të Shqipërisë, Nishani u drejtoi drejtuesve të administratës zgjedhore, të organeve të pavarura dhe të policisë së shtetit, në punësve të administratës publike dhe shoqërisë civile, të jenë të angazhuar në përputhje me ligjet e vendit në funksion të mbarvajtjes së procesit. Presidenti falenderon ndërkombëtarët dhe veçanërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ambasadorin Donald Lu, qendrimet e të cilit sipas tij po orientojnë jo vetëm politikën shqiptare, por dhe votuesit të shkëputen nga dukuria e shitblerjes së votës dhe nga kandidat apo përfaqësues me të shkuar kriminale të padenjë për të përfaqësuar interesat e qytetarëve. Në përfundim Nishani fton të gjitha përfaqësitë diplomatike të akredituara në Shqipëri të thonë fjalën e tyre mbi këto dukuri, të cilat nuk përfaqësojnë dhe nuk mund të përfaqësojnë sipas kreut të shtetit identitetin dhe trashëgiminë tonë europiane.